Kryetari i komunës së Prizrenit si Niko Qirë, Shaqir Tota i bashkë shoqëruar edhe nga eurodeputeti Romeo Franz, deputetët e kuvendit të Kosovës Elmir Reqica dhe Enis Kervan, deputetët e kuvendit të Kosovës në Komisionin për të drejtat e njeriut dhe komuniteteve, drejtoresha arsimit Luljeta Veselaj Gutaj, përfaqësues nga ministria dhe të tjerë, sot vizituan shkollën Mati Lugoreci, ku pritën nga drejtori kësaj shkolle Elmir Regjaj dhe stafi i shkollës. Lidhur me këtë vizit, kryetari Totaj tha se duke pasur mysafir të lartë eurodeputetin Romeo e një herit edhe deputetët Reqica e Kervan, pasi që ne në seancën e fundit duke u bazuar në të drejtat kushtetuese, e votuam gjuhën rome në përdorim zyrtar të komunës. E kjo natyrisht është mikpritur gjithandej Kosovës e më gjerë dhe pastaj vazhdoi. Ko më parë, në seancën e fundit Asamblejës Komunale të Prizrenit, Asambleja, pas një iniciative të gjanë të OJQ-ve në qytetin e Prizrenit, përfaqësues të komunitetit Rom, po edhe OJQ-ve tjera, edhe lobimit që e kanë bërë ata dhe një disponimi të përgjithshëm, kisha me thonë, edhe të faktorit vendor politik, duke përfshirë edhe deputet, zotin Reqica edhe zotin Kervan, ne kemi hedhë në votim dhe është aprovu që gjuha Romë të jetë gjuhë në përdorim zyrtar, sepse një veprim të tillë e kemi gjetë që e ka një bazë edhe në kushtetut. Prandaj, sot kemi arë këtu së bashku me mysafirin ton, i cili është edhe kryetari Komisionit Europarlamentit për bashkëpunim me Kosovën, që me një farë mënyrë të promovojmë këtë vendim tonin edhe të tregojmë se qyteti Prizrenit është një qytet me traditë, me kulturë, është i hapur edhe i përkrah të drejtat e gjitha komuniteteve, edhe në këtë rast natyrisht se s'kemi pasë si mos të përkrahim një të drejtë të komunitetit Rom për të përdor gjuhën e tyne, edhe tashmë kjo është gjuhë në përdorim zyrtar, edhe mendoj që kemi bërë një veprim të mirë, i cili çdo ditë më shumë po përshëndetet, po edhe është tregus se Prizreni është qyteti tolerancës dhe mund të mirë atë shembull për të gjitha komunat tjera, po edhe jo vetëm Kosovë, po edhe në rajon. E falenderojmë mysafirin e lartë nga Parlamenti Evropian, që ka arë këtu sot bashkë me neve, edhe mendoj se së bashku do të vazhdojmë në drejtimin e duhur që të promovojmë akoma më tepër gjuhën rome, po edhe shumë gjëra tjera, shumë projekte tjera, të cilat kanë bënë me ngritje në nivelit të kualitetit jetës në komunën e Prizrenit për gjithë ata që jetojnë në Prizren. Eurodeputeti i entuziazmuar sot në takimin e zënës të komunitetit të Rom tha se Prizreni është një shembull i mirë për të dëshmuar se këta nxënës kanë të drejtën e tyre në mësim në gjuhën rome dhe kjo më gëzon pa mas. That we have here in Prizren that is recognized the Romani language and that is a part of the society and that shows that Prizren with his goal to include Romani people, that is at a very good way. Deputeti Elmir Reqica me këtë rast tha sot paranishë kemi njeriun e parë zotri Romeo dhe kjo tashmë në dëshmon se Kosova po zbaton regullat e të drejtave të komuniteteve në praktikë. Kosova është shtet multietnik dhe si të tilë na kanë pranuar gjitha të shtetet, na kanë mbështetur dhe na mbështesin proces. Dhe ne duhet vazhdimisht ta dëshmojmë këtë. Dhe një nga dëshmitë më të rëndësishme, dhe më përmbajtësore, është sot kjo vizitë këtu dhe vendimi që ne ka marrur Asamblea Komunale e Prizrenit. Ta keni parasysh që përballë kemi një njerëz që mbaret agjenda evropiane për zotit Romeo. Thotë Komisioni i Përbashkët i Marrëveshjes së Asociacionit Stabilizimit është një komision ku ne si Kosovë jemi të barabartë. Ne kemi një kryetar dhe Parlamenti Evropian e ka një kryetar. Duke pasur parasysh që është edhe me përkatësi Rome, ne kemë dëshmuar jo vetëm që zbatojmë ligjin dhe të kushtetueshmërinë në Kosovë këtu, po njëkohësisht kjo ka më ndikuar jashtëzakonisht në imazhin e Kosovës. Dhe dini që ka shumë dezinformacion dhe pavërteta edhe për Kosovën, edhe për komunitetin Rom, dhe në kuadrë kësaj unë e shoh një event jashtëzakonisht me peshë transeshëm. Falenderoj patjetër kryetarin e komunës dhe gjithë asamblejistët, gjithë qytetarët e Prizrenit dhe juve si media. Ne së bashku me kolegën Enis Kervan kemi bërë përpjekje që 70 muaj ose një vit. Mirë po duke falenderuar tash një frym jashtëzakonisht edhe bashkëpunimit, po edhe të mirë kuptimit me zotin
Totaj, sekretar komune dhe të gjithë të tjerët e kemi realizuar këtë. Dhe ne e kemi nesër dhe pas nesër komisionin e MSA-s, thotë marrëveshja së stabilizimit, mban dy herë në vit. Thotë një vit matë në Strasburg ose Bruxell dhe një vit në parlamentin e Kosovës. Aty diskutohet ajo çfarë është interes i gjitha komuniteteve, edhe romë, edhe shqiptarë, edhe turqë, edhe bosnjakë, edhe goran, edhe serbë, edhe të gjithë tjerët. Dhe është dhe një mesazh, ne kemi shumë komunitete këtu në Kosovë. Dhe nga njerë ka pasën edhe disonanca, trajtimi tyre. Mendoj gjithë që komuniteti jo shumë i sërb i merë të gjitha privilegjet që i ofron kushtetuta dhe ligjet. Dhe në kuadrë kësaj ne dëshmojmë që për ne komunitet janë të gjitha të njëjta. Deputeti Enes Kervan me këtë rast tha se pas iniciativës tonë e takimin me Bashkësinë Evropiane, unë dhe kolegu im Reçica kemi nisur këtë iniciativë dhe tashmë kemi kryer dhe kemi bindur botën se ne zbatojmë në praktikë të drejtat e komuniteteve. Është iniciativa nga ana ime si deputet dhe nga kolegu im Elmir Reçica prej Strasburgut. Ne jemi bashkë në Komisionin Ndërlidhës Kosovë-BE, MSA-s, KPSA-s dhe prej zotëriu Rome është kryetari Parlamentit Evropian, Komisionit për Bashkë Kosovë, BE Kosovë, për MSA dhe kemi folë gjatë disa muaj për çështjen e zyrtarizimit të çështjes së gjuhës Rome, por edhe për mësimin plotësues për gjuhën Rome dhe për mirësimin e kushteve, nikosisht edhe si në kryetar të Komisionit të Arsimit në këtë drejtim jemi duke punuar bashkarisht, por në këtë aspekt me kolegun Elmiun shumë gjatë kemi planifikuar këtë vizit dhe Romeo e ka pranu, sepse s'ka pas informata e duhur. Gjithmonë kanë mendu se vetëm me kushtetut dhe ligje ekzistojnë drejtat e komuniteteve, po nuk jo në zbatushmëri. Është një diçka tjetër që kemi probleme, por kemi dashme të regu edhe sidomos edhe komunën e Prizrenit, ku me të vërtet të gjithë komunitetet e gëzojnë drejtën dhe falenderojme edhe kryetarin e komunës për mik pritje. Nga Ministria e Arsimit, Gjyzele Shaljani tha se sot po ndihet mirë këtu në Prizren me delegacionin ndërkombëtar dhe me nxënësit e komunitetit Rom. Ministria e Arsimit veç ka 15 vite që ka hartuar politika dhe strategji për përdorimin e gjuhës rome nga nxënësit e komunitetit Rom dhe kemi hapur shkollën në Prizren, në komunën e Prizrenit, pra në disa shkolla, në 4 shkolla, ku ka mbi 120 nxënës të cilët e vijojnë këtë mësim gjuhës rome me histori dhe kulturë. Prandaj është kënaqësi që nxënësit rom kanë mundësi ta mësojnë gjuhën e tyre, historinë, kulturën e të tjera. Kurse mësuesja gjuhës rome Hurma Menekshe tha se është e gëzuar që tashmë po edukon nxënës të komunitetit rom këtu në Prizren. Jam mësimdhënëse në 4 shkolla që e zhvilloi mësimin fakultativ të gjuhës rome dhe po ashtu jam shumë e privilegjuar sot e kom pranuar dy vizitat të ndëruar nga kryetari i komunës, po ashtu edhe pasuesi i Bashkisë Evropiane i cili ishte edhe ai rom dhe jena kon shumë të mirë se pritur ato sepse e ka vizituar edhe shkollat, po ashtu edhe nxënës të cilat e kanë dëshirë me mësu gjuhën rome. Kurse nga nxënësit e komunitetit rom dhe për nxënësit e kësaj shkolle, drejtori Ilmi Regjaj i informoj në detaje mysafirët e sotëm.